Po, zotë Gjafoku, kjo përse e përket raportit të Freedom House, po doja që të vionim pak edhe me ato që ka ndodhur deri tani në seancën e kuvendit, seancën cilë e ka nisur që në orën 10 në mëngjes, duket se do të jetë e gjatë, kemi pasur fjalën, kemi dëgjuar fjalën e zonjës Gjaçka, e cila i përgjigjet në fakt opozitarëve në lidhje me kërkesën e tyre për sa i përket heqjes së mandatit të deputetit, pritet që të ngrihet komisioni i posaçëm për sa i përket dezinformimit, por ka ndodhur edhe diçka shumë interesante. Zoti Bardhi ka dërguar një letër, një shkresë kryetares kuvendit ku i kërkon që të futen në grupin parlamentar të gjitha ata emra, përfshirë edhe ish-kryeministrin zotin Berisha, të cilët janë përjashtuar nga Partia Demokratike Zyrtare, nga zoti Basha. Çfarë ndodh tani, nga tani e tutje? A është kreu i grupit parlamentar të Partisë Demokratike, zoti Bardhi kënjef kuvendi si kreu në grupit parlamentar të Partisë Demokratike? Po e nisë nga kjo e dyta, pasaj me zonjën Gjaçka. Në këto 34 vjeti lirë, çfarë nuk ka ndodhur në... Unë kam qenë dëshmitar i kacafytjeve dhe fizike mes politikanëve, dhe vetëm ku një ditë i kam parë të përqafuare, të mallën ngjyre, etjere, etjere. Kjo Shqipëri e ka tradit, kjo Shqipëri politike e ka tradit këtë. Dhe nuk janë vetëm këta rishtarët që bëjnë aleancat tila, po këshu ka ndodhë 10 vjetë para, a mendoj e lirë që Fatostano i burgosu nga Berisha një ditë të takonde e Sali Berishën, dhe jo të takonde, po të bëndë marveshe me Sali Berishën, dhe viktima e parë e marveshes Nano Berisha ishe Edi Rama, ka qenë Edi Rama viktima e marveshes Nano Berisha, në vitin 2002, mos harrojmë të. Dhe sot, ne kemi një marveshje midis majorancës, dhe du të themi Edi Ramës, para si se nuk e pranon, me Sali Berishën. Se dakor, thot zoti Rama, nuk e njo. Unë bëj, unë njo, thot a i deputetet. Po. Po, Gazet Bardhi është kryetari grupit parlamentar të rithemelimit dhe nuk ka lidhje me Luzim Bashën. Dikur po, po jo sot. Kështu që kjo është marveshje që të kemi të. Rithemelimi nuk është parti. A i thot, janë deputet demokrat, janë opozitar, po, dakord, bijem dakord për këtë, po, rithemelimi nuk është parti, a i nuk mund tjetë në nënkryetar. Ilir, ti kujtonë se shqiptarët janë budalej? Nuk ka vënd kjo. E bo, atëre, duhet pranohet kërkesa e zotit Bardhi, për të futur edhe zotin Berisha, të përjashtuarit e Bashës në grupin parlamentar, Partisë Demokratike. Mirë. Që ose aty futen deputet e tjere, zoti Leska, zonja Zhupa e tjere, sigurisht edhe zoti Berisha. Pasaj, statusi juridik i zoti Berisha është tjetër gjë. Po, po, pa tjetër. Pjesë e grupi, po, është një gjë. Kështu që kjo konfirmoj marveshjen.